Kandidati I Partisë Demokratike për kryetar bashkie në Tiranë, Halim Kosova, premtoi se do të ketë një nënkryetar që do të merret vetëm me komunat e do të ngrejë gjithashtu edhe një zyrë juridike falas për banorët që kanë probleme me pronat. Këto premtime, Kosova I bëri gjatë takimeve me banorët e zonës së Krabës dhe Dëbërzhitës. Këtu po bëj 2 vjet gjithë djemë dëminatorëve, kush e ka babër gjallë, kush e ka, ju kanë hequr dhimbje ekonomike, e ka shku puna në ferr. Sot kërkoj pronën time, e kanë dhënë me ligj 7520 zoti Alim Kosova, edhe gjithë shqiptarët mbjellin korrin gruar, ku së fëmijët e mi kanë babuk, 1300 vëllezë ka 3 djemë, 9 djemë. Që një nga nën kryetarët e bashkisë arshme do të jetë angazhuar totalisht me problemet e komunave dhe të fshatëve përreth. E para dhe e dyta, megjithëse gjithandej po shoh që problemi I pronave është një problem shqetësus, që njeriu e punon tokën dhe se di e ka apo se ka ose kjo figuron brez mas brez e tjetëri, do të ketë një zyrë juridike falas, e cila do të jetë nën mikëtyrën sigurisht shtimin për mbarvatjen e punës, në ndihmë të çdo njeriu që ka I problem me pronën. Jemi pa punë. Nuk mulohet me tokë. Nuk kemi gjithë tokë, edhe kështu që dumë në mundësi punësimi. Të gjithë ne jemi dyshmitarë, dhe kemi që I themi njerëzve për këtë situatë 2 vjeçare në qeverisjen e majt, pasi vështirësitë ekonomike ndjerë kudo në çdo familje. Si që heq dhimbjet nënave dhe vajzave tona kur ke qenë mjek, na e heq edhe këto dhimbje që do bëhesh kryetar I bashkisë tashme, jo të gjitha, po të paktën na I lehtësosh dhimbjet. Jeta e qytetarëve po rëndohet për ditë. Qoftë për energjinë, qoftë për taksat, qoftë për çmimet, qoftë për borxhin që çdo njeri ka, absolutisht jam në dieni. Unë, çdo mundësi që bashkia e Tiranës do ketë, do ta çfryzoj për të lehtësu bizneset, për të lehtësu qytetarët, me çfarë do lloj mundësie. Bashkia ka nisë projekte që janë pengu se s'bë do të ishtim për para. Çdo lloj mundësie që në jetë unë kam pa, që mund të ndihmoj më shumë njerëz, kam thënë po, asnjëherë s'kam për tu. Nuk jam I llafeve shumë, unë jam njeri I aksionit, njeri I veprimit. Mëtej, kandidati demokrat për kryebashkiak në kryeqytet tha se programi I tij do të jetë tërësisht I përqendruar në shërbim të qytetarëve.